Edhe faleminderit nuk them dot se e ke drejtuar këtë seancë si gjitha seancat, domethënë në mënyrë më të turpshme të mundshme, por qytetarëve dhe kolegëve të mi do t'i drejtohem, të nderuar kolegë, zonja e zotëri, ky parlament, siç e shikoni, është për turp dhe faqe të zezë. E keni katandisur, e keni poshtruar këtë parlament në atë shkallë, saqë qytetarëve ju vjen turp kur ju shohin. A di çfarë është? I njihni proceset e transformimit? Proceset e transformimit ky parlament po i kalon. E keni zeqinizuar këtë parlament. E dini ç'do thotë zeqinizim të parlamentit? Zoti Noka, ju lutem, kontrolloni fjalorin. Zeqinizim. Çfarë i keni bërë këtij parlamenti? Ë kur dëgjon, për shembull, kur dëgjon atë parafolësin, të vjen turp që je në këtë sallë. Ai vjen herë me ilaçe të pira, herë me ilaçe të papira. Kur isha unë, kur ishim ne në pushtet, herë ma sillte Shpëtim Idrizi si çam, herë ma sillte Vangjel Dule si grek, herë ma sillnin, herë ma sillnin si lab dhe kur më kanë thënë që është këtu, kam thënë, ore çfarë është ky njeri se s'e di domethënë. Disa herë ma sillnin me ilaçe të pira, herë me ilaçe të papira në zyrën time po flas, ë. Pra, e kupton çfarë i keni bërë këtij këtij parlamenti? Ore ça borxhi ju kanë shqiptarët për këtë katandisje që i keni që i keni Procedura, zoti Noka, cila është procedura? Procedura. Tani, po. Tani kanë 4 muaj, ka 4 muaj që shqiptarët presin që këtu të jepni një shembull të asaj që ju keni thënë para 13 vitesh në këtë parlament, kreu juaj Narkosi, para 13 vitesh thoshte, do t'i japim fund pandëshkueshmërisë, do të bëjmë reformën në drejtësi për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. 4 muaj të kapur për fyti, po jo vetëm për fyti, edhe për të tjera gjëra. Ju ka sjellë dhe ju ka mbështjellë Belinda, ju ka zvarritur dhe ju ka përzhitur për të ardhur te kjo ditë që të gjithë kokulur, të gjithë kokulur, duke filluar nga kreu juaj Narkosi, të gjithë të poshtruar para saj, të gjithë të gjunjëzuar para saj, rrini këtu dhe të lutem, se do më llogarisësh kohën sa dola deri këtu. Të gjithë këtu ju rrini, e di si të rrini? Faqe zezë, ju, si me qenë eunuk në oborrin e një sultani, të cilët nuk kanë këllqe për asgjë tjetër, vetëm për të qenë shërbëtor dhe shërbëtor. Shiko ku është, një Mbaroi koha, zoti Noka. mega skandal. Korrup Mbaroi koha. Po çfarë ju lutem tani? Urdhro? Okej, përfundoni fjalinë. Shqiptarëve vetëm një gjë do t'ju themi. Ju të dashur qytetarë të këtij vendi, keni provuar burg për 5000 lekë të vjetra që s'keni patur mundësi të paguani energji. Keni provuar burg për një çati që keni ristrukturuar, rikonstruktuar. E kanë fut sot në ligj edhe burg për parkim dysh. Pra për ju vetëm termi burg ka nejt mbi kokën tuaj 13 vjet nga kjo bandë plaçkitësish. Ndërsa kur vjen puna te këta, jo. Ju jeni qytetarë dorës dytë, ndaj ju keni burgun, ligjin. Për këta s'ka ligj, sepse këta janë maliqi, këta vjedhin, po vjedhja e tyre është vjedhje intelektuale, sepse të vjedhësh miliarda është, do të thotë që je intelektual sipas tyre dhe nuk i kap ligji se bëjnë ligj për t'u mbrojtur nga ligji. Ndërsa për ju ligji ju rri mbi kokë dhe burgu nga mëngjesi në darkë për t'ju terrorizuar. Por mos harroni, kjo tregon panik. S'ka kuptim, të lutem. Tre herë kam shtuar fjalën. Një fjali, urdhroni. Meq po ma mbyll, po ju them të përfaqësosh krimin, të përfaqësosh kartelet, nuk është ndonjë gjë që t'ju bën krenar, por një gjë mos harroni. Jeni në ditët tuaj më të zeza, prandaj po përpliteni. sot, prandaj jeni kapur pas Gysit dhe Belindës, sepse keni hallin e Ramës, jo të Gysit dhe të Belindës. Është halli i Ramës, i keni ditët e shkurtra. Ato protesta, ajo kryengritje popullore do t'i japë rrugë Shqipërisë. Nuk e shpëtojnë dot kartonat tuaj, as zeqinizimi, as edhe bidizimi i këtij parlamenti. Faleminderit, zoti Noka. Ju tërheq vërejtje, sipas nenit 64 për fjalor të papërshtatshëm parlamentar, zonja Zegjine Çaushi ka marrë fjalën për replikë. S'e kam qëllim në vetvete, nuk e kam qëllim Flamur, ju lutem respektoni rregulloren. Zonja Çaushi. Unë nuk e di si vjen ky zotria këtu, si është kaq i paturp, sepse ky duhet të jetë i fundit që duhet të vijë këtu dhe të na flasi për korrupsionin. Ky zotria është ai që ka qenë tek enti i banesave dhe të gjitha banesat e të pastrehëve ua ka dhënë familjarëve të tij, duke filluar nga shpia e vet, duke filluar nga vëllezërit e vet, duke filluar nga motrat e veta e duke filluar Mirë në këto çaste do të shkëputojmë. Bullgare. Ty Muli, hakut vetëm një nga partia të vjen dhe ai është Gazi. Ai ta ka treguar vendin atje ku të ka kallëzuar. Kështu që jepi përgjigje kolegut tënd Muli për korrupsionin e për gjitha të tjerat. Faleminderit.